Ardian Vorani ka reaguar 12 ditë pas ndërprerjes së mandatit të gjyqtarit të gjykatës së lartë dhe rrjedhimisht të krejut të këshillit të emërimeve në drejtësi. Në një letër dërguar antarëve të Kedit si dhe në kryetares Vitore Tusha, ai bën një përmbledhje të konfliktit mes tij dhe presidentit të Republikës Ilir Meta, i cili u drejtua me kërkesë këshillit të lartë gjyqësor për të shprehur me vendim për mandatin e Dvoranit. Sipas tij, qëllimi i presidentit ka qenë bllokimi i Ked. Kjo lëvizje e presidentit të Republikës ka patur si efekt ligjor të menjëhershëm pengimin e veprimtarisë së KED. Dvorani shpjegon se nuk e mblodhi KED-in gjatë kësaj kohe për shkak se çdo vendim i tij mund të ishte i atakueshëm në gjykatë nga kandidatët që kanë aplikuar për në gjykatën kushtetuese. Në reagimin e tij, Dvorani sulmon edhe Këshillin e Lartë Gjyqësor, i cili ende nuk e ka zbardhur vendimin për të. Vlerësoj se edhe kjo vonesë dhe zvaritje e pakuptimit nga ana e KLG-s nuk duhet të vijojë të sjellë vonesa të mëtejshme në realizimin e mbledhjeve dhe kryerjen e veprimtarisë së KED. Prej disa javësh relatimet lidhur me kandidaturat për dy vendet vakante në gjykatën kushtetuese janë në pritje për shqyrtimin në mbledhjen e KED. Dvorani kërkon që ky institucion të vlerësojë menjëherë të gjitha këto rrethana dhe të kryejë veprimet e nevojshme për njoftimin e kandidatëve lidhur me relacionet e përgatitura. A i propozon që pas verifikimit të thiret mbledhja e KED, me rendite shqyrtimin e kandidaturave për dy vënde vakante në gjykatën kushtetuese.